Dhe për fund, si gjithmonë vjen rubrika e fundit të pathanat e kësaj jave. Kush çfarë ka bër, kush do të qenë ndonjë këngë, kush ka bën ndaj frerë të tij, kush është atë zonë, kush pëndohet e lajme të tilla, ju sjell kjo rubrikë. Vera e vitit e kaluar ishte mbushur me befasi nga artistë të rinj. Një nga ata që shkaktoi tërmet me koncerte e klipe ishte reperi shqiptar në Gjermani, Azer. Kombinimi i gjuhës shqipe dhe asaj gjermane ishte një përmbush suksesi për të kapur dy tregje të muzikës. Ndërsa sipas burimeve tona, këtë Vera Azer do të bëjë akoma më të nxehtë pasi ka bashkuar forcat me një tjetër yll të muzikës shqipe. Emrin nuk po e zbulojmë tani, për shkak se të dy pahet dëshirojnë ta ruajnë edhe për pak ditë surprizën. Por një gjë e themi se ky duet do të jetë i papritshëm e me siguri një ndër hitet absolute të 2019-s. Kakoqi nuk ka sjellur këngë solo, por çdo duet nga Adrian Gaja ka pasur milionat që e kanë përcjellur. Një pritet të ndodh edhe në projektin e ri, do të sjell brenda pak javave. Kjo këngë e cila është punuar nga Adrian do të jetë sërish në bashkëpunim me një emër të ri në tregun muzikor, por as pak i panjohur për publikun. Këto ditë do të nisin gjinimet me Entermedian, e po u asigurojmë se këtë duet do ta dashurani. Çifti i njohur i showbizit Ariana dhe Ermal Fezullahu do të bëhen sërish prindër. Ky nuk është lajm pas të këtë gjë kemi transmetuar para disa javave, por lajm përbën faktin se është zbuluar gjinia e bebes. Burimet e afërta pranë familjes Fezullahu kanë treguar për privat që Arti do të bëhet me motrën e tretë. Vajza do të jetë fëmija i katër në familje e po ashtu e treta çik për Ermalin dhe Arianën. Janari është kënga e fundit e reperit shqiptar nga Maqedonia Sam e publikuar 3 muaj më parë. Ndërkësh tani, artisti nuk ka një, por 7 klipe gati. Privem më sonë se Sam është duke përgatitur një album me 7 këngë titulluar 7 Days, ku të gjitha do të shoqërohen me klipe. Data sakt për lançimin e këtyre këngëve nuk ka akoma, por kuptojnë që para muajit korrekt, ajo do të jetë në treg. Alban Skëndera njihet për duetet e tij të interesante me këngëtar të muzikës moderne, por të zhaneve të ndryshme. Para pak ditëve, këngëtari Alban Skëndera ka regjistruar videoklipin e projektit të ri, që këtë herë do t'i diftuar në këngën e reperit Dytan. Ky bashkëpunim na bën kurioz që nga fillimi, teksa rezultatet e kombinimit interesant do t'i kuptojmë pas publikimit, do të ndodhë shumë shpejt. Dytan po ashtu para pak ditë ka publikuar klipin e ri TMV, i cili ka qenë i tretë deri më tani për 2019. Vetëm një mesazh është produksioni fundi muzikor për një nga këngëtarëve më seksi të industrisë muzikore shqiptare, Robert Berisha. Ndërsa tani, përpos shumë angazhimeve në koncerte live, Roberti ka përfunduar dhe dy këngë të reja. Një nga ato është punuar nga producentin nga Tirana, Marcel Gunga, e cila është një projekt shumë modern, i gërshetuar me folk, padyshim ritmik. Ndërsa një tjetër këngë të zhanit folk oriental e ka përfunduar në studion e producentit Moze. Së dyja këto klipe do të dalin brenda këtij muaji. Është mjaft interesant si artist, ndoshta i vetmi që kryet fjalën e projektet e tij ka gjuhën shqipe dhe atë franke. Kjo edhe për shkak se ka jetuar jashtë. Fjala është për Antoine, artistin e ri për të cilin producent ekzekutiv është Blero. Për këngën e re të Antoine kanë punuar Doni dhe Fisi në muzikë Studio Labade me tekst të vetë artistit. Teksa kanë mbetur e pazbuluar nëse Blero do të jetë pjesë e këngës si bashkëpunim apo do të qëndrojë vetëm si producent ekzekutiv.